Shqipëria e gatishmërisë dhe koordinimit të përgjigjes emergjente në Agjencinë e Mbrojtjes Civile në bashkëpunim me prefekturat, me emergjencat civile në bashkitë e qarqeve apo drejtuesit e njësive të qeverisjes vendore. Sot situata e krijuar sipasoj rreshjeve është e qetë. Lumenjt janë në kuotat e tyre normale, akset rrugore janë të qarkullueshme, ndërsa grupet e punës vazhdojnë në terren për riparimin e dëmeve të shkaktuara. Ndërhyrja e menjëhershme nga strukturat përgjegjëse, si ato bashkiake, kontraktorët e mirëmbajtjes së rrugëve apo OSHE ka bërë që situata të normalizohet shpejt. Katër heqje të ujit në disa sipërfaqe në bashkinë Lezhë, Shkodër, Shijak, Kruj, në bashkinë Mirdit, në afërsitë qytetit Rrëshen, forcat po punojnë për riparimin e një segmenti rruge të dëmtuar nga prurjet e shumta të përrojit të Zmejës. Në fshatin Lgjin, njësia administrative Orosh, fadromat e bashkisë janë duke punuar për pastrimin e rrugës. Është mundësuar qarkullimi normal në fshatin Bog, njësinë administrative Shkrel, ku pati vërshim të përrojit të Bogës. Po ashtu, ndërhyrja në kohë normalizoi situatën që u krijua për shkak të prurjeve të përrojit të Çullës, në Gjirokastër, si edhe në lagjen Lendzat, në Lazarat, si pasoj e prurjeve të rrojit të Sopotit. Kontraktorët kanë punuar dhe normalizuar situatën edhe në rrugën mes fshatrave Bënç dhe Legdush në Tepelen. Normale paraqitet sot situata edhe në Durrës, Kruj, Vlorë, Fier, ndërsa nuk janë raportuar probleme nga qarqet e tjera të vendit si pasoj e kushteve të motit. Si pas të dhënave të Institutit të Gjeoshkencës, si edhe shkëmbimit meteorologjik ushtarak, moti parashikohet i vranët me intervalet pakta e këthjelime, rreshje shiu të her pas hershme me intensitet kryesisht të ullët në pjesën më të madhe të teritorit. Në zonën e Veriu dhe pjesërisht në zonën e qëndrës, rreshjet herajërës do t'jenë me intensitet deri mesatar në formën e shtrëngatave. Në lartësit mbi 800-900 metrë në Verilindje dhe juglindje rreshje bore me intensitet të ullët deri mesatar. Agjencia e Mbrojtjes Civile në Ministrinë e Mbrojtjes është duke ndjekur me prioritet situatën në bashkëpunim me autoritetet vendore në mënyrë që të koordinohet puna për një ndërhyrje të menjëhershme në rast problematikash që mund të krijohen nga rreshjet. Kjo është pra njoftimi, ky është njoftimi zyrtar i Ministrisë së Mbrojtjes, ndërkohë sinoptikania